ka filluar në Shqipëri po komentohet shumë këto kohë të fundit kutia Pandorës. Base për shtëpisë të famshme. Ue, po. Por... Që, me që po komentohet ka shumë kutia Pandorës. Pse mos ta kemi dhe ne këtu, sepse ka marrë vesh që në kutin e Pandorës është taks diçka dhe për ty. Mos ja fut kot. Ja, ja, ja. E kam seriozisht. Stojmë në studio. Stojmë në studio kutin e Pandorës. Pandora është një jeta që bënde byrekët e Enik Xhelilit. Ah, okay. Kujdes. Ah, okay. Qa tha? Përse se mora vet? Pandora është e jeta që bën dhe byrekët e Nik Xhelilit, kështu që kujdes. Ah, okej. Ku i han ato byrekët a i, more, se është aq mirë. Aha. A ta hapa mës ta hapte? Gjithë kjo pjesë ka qënë vetëm e pastirma. Dua ta hap! Hape, hape. Okej. Hape kutinë e Pandorës, ke dy. Hajde, këtë do kapësh, pas ka dy zarfe brënda. Këtë do kap? Këpo, kape, e kape? Ja, kape. Ja ullu, ja zgive dhe ja ledzoje. Opa, bos besojt. Nuk e di, nuk e di. Okej. Çfarë ledzon? Para pak kohësh është vënë re se ke patur blok nga Luana. Trego sot arsyen pse. Po. E them, s'kam asnjë problem. Vetëm ta uli çikte se m'jep si tension kë më. Ajo është. Po çfarë tensioni t'jep ka kjo malla? Për vjen keq, vjen keq. Ue, po s'pas kanë faj ato atje manda. Kjo konga të boka kështu si tip. Blok mu Luana më ka pas për një arsye. Fillimet e mia ku kam bë kimikatin, personazhin e kimikatit në Portokalli. Kam bërë disa batuta në lidhje me këngët e Luanës. Okay. Dhe nga kjo gjë ka qenë mërzit shumë në atë ko. Dhe më pat fut blok në Instagram dhe ne dhe Luana ka ish blokun kër kemi fillu emisionin Zemër Luana. Okay. Dhe më thënë, Sander Franga i bashkoj mu dhe Luana, Luana më bashkoj mu me Besin. Okay.